Deserved Mish në Zing me mua. Do të fillojmë një ndjesë për një mëkat që kam bërë me veshjen time, sepse e di që Ledoni do më krizoj më vonë, por tash ta bëj një ndryshim se plasa dhe hoqja kollaren, do ta vendos sa po të ulem tek ajo tavolinë, sepse doja të isha i lirë, doja të isha pak më afër njerëzve. E di pse. Por para se ta them këtë, dua të falenderoj Ledonin nga Lesut e Bel për veshjen time të çdo javë që kujdeset për lukun tim të ri të këtij viti. Madje do fillojmë tani, ai më ka premtuar që do më rregulloj dhe lukun jashtë emisionit, prap po bën një pal bizhame që unë të flej me stil. Lajmi më i rëndësishëm i kësaj jave ose i këtij viti, le të themi lajmi i këtij shekulli, është që profili im në Instagram sapo arriti 1 milion djekës. Milion. Qa ka Luana Vjolca më shumë? Asgjë, përveç gjoksit. E di një sa 1 milion njerëz në Instagram, po llogarisë ato 2 milionet sa që kam Facebook. Po flas Instagram, se ai është i rëndësishëm. Se Facebook ka kalu dorës dytë. E di një sa 1 milion, janë shumë. Ore, 1 milion njerëz janë mjaftueshëm për të realizuar ëndrrën e disa faqeve që thonë, le të bëhemi 1 milion veta për këtë çështje. 1 milion njerëz janë më shumë se popullsia e Islandës. 1 milion njerëz janë mjaftueshëm për të ndërtuar një qytetërim në një planet tjetër. 1 milion njerëz, kujdes, janë mjaftueshëm për të rrëzuar një qeveri. Unë do t'ju falenderoj përzemërsisht që më mbështesni dhe më vlerësoni aq shumë sa më keni bërë follow në Instagram. Kush nuk më ka bërë Ermal Mamaqi official follow në Instagram me këtë rast. Unë do t'ju falenderoj të gjithëve. Po, duhet të vendër gjithë një ndjekësit e mi, një për një, do t'i ledzoj tani emrat, një për një. Do më dimosh pak, Olimpia? Se do t'i ledzoj, do t'i ledzojmë tani të gjithë njerëzit që na kanë ndjekur. Ja, baj e këta, do se do shkojmë aty. Ba. Ha. Kujdes, do t'i ledzojmë. Okay. Besoj se me kaq, besoj. Jo, më jo, shko aty ke... No. Okej, okay, jemi gati. A, mund t'ja dalësh? Okej. Okay. Ja, ku janë? Ja. Lërë këtu. Okej. Ja, i lënë tokë. Ja. Tani, do fillojmë. Si morëm gjithë sot printuar në nesë? Në basë edhe një listë elektronike. Kishte kruj punë më shpejt, po që okej. Okay. Po mund të mesha telefonin të hapja aty ke ato follows. Po këtë thash elektronikisht. Pa ndish, ko oke. Okay. Dhe ndios, dhe marrë telefonin. Asgjë, asgjë. Oke. Okay. Oh, atyre. Mund të edhe ta kapi kamera. Që shkjo, në doli. Qa njerëz ishtë ndjek dhe unë. Atyre, shkojmë kje kjo që lexonë një më, se do thot në njeri më milion, do më thënë, se më skytoni për atë, një më ke bërë, se kam bërë një më. Atyre, klikohet këtu, edhe po i lexojmë nga atë fundit. Adriana Kole, Desantila Bazi, Sonita Togu, Agnesa Buzhala, Behar Beshaj, Dini Bengasi, Andrea Kumria. Po se gjithë dhe i lezëm të tështë? Okej. Okay. Ndoshta nuk kemi kohë për të gjithë, por u jam mirë njohës të gjithëve. Me rritjen e numrit ndjekseve, rritet dhe përgjegjësia. Fjalë këto të thëna me shumë qiri nga Xhaxhaji Spider-Manit. Por që është e vërtet. Është e vërtet. Faleminderit miq. Tani. Faleminderit.
Tani fatkesisht më duhet të hidhërohem pak sepse pikërisht sot datë 17 nëntor është përvjetori i largimit nga jeta të miku tim, doktor Florit. Fjalët ndoshta janë të tepërta, por unë dua të them që njerëzit të cilët kemi humbur janë ende mes nesh për aq kohë sa ne vazhdojmë t'i kujtojmë me të njëjtën dashuri dhe përzemërsi. Edhe pse është trishtim i madh për mua, Florin dua ta kujtoj gjithnjë me gëzim. Kështu që tani dua të ndoj një pjesë të këngës që doktor Flori ka kompozuar dhe që na bëri bashkë për të bërë një këngë që e ka përfshirë gjithë Shqipërinë ose shqiptarët në këto festat familjare dhe përkon pikërisht me ditë me 7 nëntorin që është dhe festa e Tiranës. Kënga është Kuka si Tirana. Është për ty Flori. Kuka si Tirana. Kuka si Tirana. Kuka si Tirana lale, kuka si Tirana. Kuka si Tirana. Kuka si Tirana lale, kuka si Tirana. Faleminderit shumë. Një sekond. Po e mbyll me dy vargje të këngës, të tekstit që thon Knorr Moli dhe Doktor Flori. Do ju le pak sekonda me orkestrën sa unë të vë kollaren dhe shkojmë në stuarin e parë. Today, baby, I just wanna say, take it easy, cause there's no stress. I know it's not an awful crime, something special in my mind. Nothing's gonna cause me distress. It's not that I'm lazy, think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I'm just crazy. Gold Eagle dhe Bira Peja, me mos gaboj, jo mos gaboj, por me siguri që e di që Golden Eagle është duke zhvilluar tani konkursin për bursat që do fitohen nga studentët të cilët janë nga ata më të mirët. Shof te unë, aktor. Qa note ke pasti më të mirën, Gledi? Palese, Olimpia është habuk veç. S'mate, muna. Në fiskultur me 10. Sa mirë. Bravo, Glide. Do të shkojmë. Do të fillojmë një herë me të ftuarin ton. Është i veçantë, sepse është unik i ftuari. Do me thënë, sot nuk kemi dy të ftuar, kemi një të ftuar. Është një talent nga më të spikatura që kanë zirë këtë vëndi Joni Shtrejnë. Është shumë spikator, fjala spikator, është një fjalë shumë, që është kjo fjalë spikator, që do të thotë? Qëllon, me... që bjenë sy, që dalon. Nese, është një vajzë e bukur, te për ere, por zëri saj është një jehon që vjen nga lashtësia e zotave të tingujve të natyrës. Sa bukur fola. Zoja Zotrin, nga skena ndërkombëtare tashmë, mirë prisni, Arilena Ara! Faleminderit Herman. Hajde të po të shojmë deri veni. Ja, ky është vendi jot. Kim broma. Ja, shkurt. Sa bukur.
Shifem I shpunojnë. Ue, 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 s'ka po vakina herë. As kur ka arë Sali Berisha. As kur ka arë Sali Berisha, s'ka po vakina. Arilina, faleminderit shumë që zgjove pikërisht Zingun. Mbas 4 vjetësh dhe për 4 vjet të tjera nuk do dalësh më asnjë vend tjetër, që të thuash një fjalë dhe ta mbyllim emisionin. Herman, sot bëjësh mi lutë shtëpia, më ke armë, ke kërku tek mami e thoje po, hajde mi, hajde. Mjaft, mos më faleminderit ty. Faleminderit shumë. Do kënaqemi. Jo, faleminderit ty. Do kënaqemi. Po të lutem tani faleminderit. Është jashtëzakonshme kjo vajzë. Aman, aman o Zot. Tani, unë pavarësisht se të çmoj shumë, të vlerësoj, të simpatizoj. Po mos e tre ditë keqim ke një tani edhe ti. Pse më kemi javë që njihemi? Javë. Ti më vëm sushi. Një javë I bom. Po që ta dini ju mi që unë me Arilenën kemi urrëheshim përpara. Po. Kemi pas një kështu, unë po kaloja në korridor tek Lani, kjo po kalonte, edhe unë prisja që kjo të më fliste, kjo prisja që unë t'i flisja, dhe nuk u folëm. Asnjëherë. Dhe pasaj që të dy shkonim edhe shanim njëri tjetrin, përkatësisht, tek Alketa. Mi shtanë përbashkë. Po, tek Alketa, sidomos. Edhe unë i thoshe, që shaj e shumë? Edhe kjo i thoshe, që shaj e shumë? Këtë se di kam, këtë se di kam. Mirë! Tani, përbes, edhe pse të simpatizoj, unë do të bëjt të vdekur sot. O, të shojmë. Po si mi gocë, more shmimin e tretë të gjeniu, po nuk të vjetë zormit të mundën sa kalamaj aty që I shkon të jarga këshu. Po edhe kalamajt mi të mundën ke gjeniu, doli e treta, imagino. Dgjo, më vjenë zormit të ndrejten. Aq, më vjenë, më kanë gjelë mjonë biografi. Mjonë biografi. Ta përmëndin këta. Filoha me doa që unë jam bërë për vëndet treta. Po. Pastaj... Ndryshoj. Pastaj vendosi që do marrësh gjithmonë vendin e parë dhe Po, dhe pastaj mora prapë të tretin. Po mora të tretin. Ke kënga magjike? Po ky po të ndjek ti. U zgjerua, u zmadhua njolla. Ti tani e ke numrin 3 fobi apo thjesht Jo varr. A nuk e ke? Jo, 13 e kam numër fati. 13. Qëllon si ditë po. Po në fakt, 7-at I kam numër fati. Gjithë bota 13-ën e ka numër tersi, kjo e ka numër fati. Qëlloj. Allah, Allah. Ka shumë njerës që nuk e din se qa ke boti gjithë të ko. Sepse zakonisht ndodhë që kur artistët qofshin këngtar, qofshin aktor, balerin e tjerë, tjerë, në gjitha format ku ato lojët ku performojnë, Kur shkëputen nga Shqipëria e humbi çdo lloj kontakti publiku shqiptar nuk do t'ja di. Nëse nuk knohet ke tallavaja po shtëpis, un nuk do ta di se ç'a bodi me jetën tate. Për gjithë ata që nuk janë updituar me sukseset e Arilenës, ndiqni këtë insert të shkurtër. Arilena Ara Artistja Pop International, renditur si number one hit në 24 shtete. Rusi, Ukrainë, Turqi, Greqi, Francë, Gjermani, Rumani, Kazakistan, Bielorusi, Bulgari, Moldavi, Kinë, Japoni, Marok. Të në gjithë botën. Bashkë me disa prej emrave më të njohur në muzikë si LP,
Dua Lipa, Willy William, Bibi Rexha, Armin Van Buren, Benny Benassi, qindra covera nga e gjithë bota. Natët mu janë tërë, njete o ku shorë, që everything fell numb. Last Train to Paris, single i saj më i ri, vetëm në 24 orë të para të publikimit, është renditur në më shumë se 30 shtete në top trending. Është Arilena Ara. Hëmbi Olimpia. A e sef. A të shkote menja. A ta mush synin kjo. E mush. Ta një mbure me turbo, Ermal. Po ti si... Ore, ti sta mush synin këshu. Po ti që ke gjithë kjo këshu. Që e vogël. Po... Unë e bojtë madhe. Ka një shkërëni, vogël, kësa më larë apo këtë dera. Po, nuk është rasti këshu. Nuk i tje. Kja Arilena fillove direkt si këngëtare, sepse nuk po ta them moshën, se në bitë gjitha je femër, edhe femërat nuk i thuhet mosha. Varet. Po, që e vogël ti ke fillu dhe ke punu si këngëtare. Mos të e këshu e ke punu si këngëtare. Ke punu. Pa mirë arti nuk është punë. Jo, punësh. O, mos ta bëjmë punë atyre. Jo, çdo gjë që ti për cilën paguash quhet punë. Unë punoj, paguem. Unë paguem, kam punuar. Atë e dimë të gjithë. Ti tani ke bërë ndonjëherë ndonjë punë si disa të rinj të tjerë, si unë për shembull, që kam punuar kamarier, recepcionist, ngarkim, shkarkim, mush vaj. Kamionist. Po. Ke punu në jërë? Këto, sa veta nga ju miqë punojnë në call center këtu nga publiku? Asi, janë qitë avokat. Më jam i ke Olimpia, apo e le punë? Jo, kam punu në herë aty. Gjysma e të rinjve punojnë në call center. Gjo, ke punu në call center ti? Në call center s'kam punu, po me të thënë drejtë. Po me të thënë të drejtë. Te 0900 ja kam lujtë fërë. Jo! Jo! Ka fumi! Po pëse mi ti pas ke qenë ajo? Qëfar mu? Ti ishë ajo që fëzistë në telefon? Pëpipipipipipit. Po ti nga e di që a ishë azisha mu? Ops. Po pëse... Ike. Ja. Ike. Ja. Ky ka qenë ideali. Pritet, pritet montazh. Ky ka qenë ideali që shurrai vite në telefon. Dondi. Atë për të shakave. Po, amon, mos boni më kështu shakar se do fillosh ti. Ha, mirë. Bëhemi serioz, një sekond. Për të shakave, kam patur fatin që 14 vjeç të fitoj X-faktorin dhe kam ndryshuar jeta ime që në atë moment dhe jam dedikuar me gjithçka ka muzikës. Ja bëre një qok tash i verës dhe alketës. Domethënë qëlloj, më ndryshoj jeta nga X-Factor. Edhe dalin lajmet. Qëfar kjeta një? X-Factor i ndryshon jetën e Arilenës. Zing Vermali ndryshon jetën e Arilenës. Arilen, këngët e tua, le të themi që nuk janë tralala. Ose më sakë, pa ofenduar asë një nga kolegët, e kam fjallën që tekstet e Arilenës janë tekste me ndjenja, këngët janë me melodit plota, ka poezia ty brënda, ka artë, do të mbash të loj standarti, apo edhe ti do të ndosh, edhe do rëshkasësh këto klipet me makina shtrenta, me gjingra mingra, me tekset puqi, muqi, kuqi, tuqi. Fuqi. Ciu. Falim dirit njerë, se ti nuk je para, nuk je këshu komplimentesh. Është vërsimi malë për mua që... Ama kur japë, është vlerësimi për mua që edhe ti, sikur se edhe publiku mendon këtë gjë për muzikën time, unë përpiqem të mbaj standardet e mia dhe prandaj është arsyeja që unë nuk publikoj këngë çdo javë. Ndonjëherë njerëzit habiten, thonë pse ke një vit pa publikuar këngë, sepse për të bërë një gjë të mirë, një gjë cilësore, një produkt të mirë, duhet të mbyllesh absolutisht një vit në studio. Unë kam regjistruar vetëm këtë vit mbi 200 demo dhe kam zgjedhur vetëm 2. Për Zotin. 200 demo.
Ba. E kuptoni çfarë probabiliteti ka në 100 këngë njëra del hit. Po le të them që këto javë të fundit e ke shkeli çik rregullin se, se po ja fus nga çdo javë nga i klip nga i këngë. Jo. Qëlluan, dhe tani ishte nëntor. Pa, i ti nxjerrim të dyja. Tash i e ke këtë të pëlqen, ha? Po. Vogël. Do t'i bëj tani miq këngën, atë këngën. Pyetjen që na ngatron me këtë këngët. Do t'i bëj pyetjen që gjithë mezi u prisni. Pra, Arilena, a ke ti të dashur? Këtë s'do ta marrësh vesh kurrë. Po që është kjo pytje, u arman? Dhe me thënë, nuk do të marrin vesh kur, nga single do martohet. Direkt. Kam digjua që ke një menager që nuk të letë marrë shfrym pa... Në qo se merë vesh a i pari që ti po merë frym. Ka që i egrë është kjo popi? Popi është menageri i Arilenës. Menageri legendar, shekullor. A i cili... E mori që bebe... A vash! Kaj, është i egrë kjo popi? Dua të them që të sukses, ja dedikoj vetëm atij njeri ju. Jo, moj. Po, po, po! A e shef! Sepse, një sekund. Sepse, një love piece e ke thonë për më. Sepse përveç se menaxher është një mik, është një prind, dhe është familje, absolutisht. Yes! Okej, okay. Aman mos na u prek, mos prekemi tashi se... E më mjaf, mjaf. Mjaf, mjaf. Po, që ta dish ti këtu, nga që të vjetë ti sot, janë bo shumë, janë bo gati shumë gjëra njerës, sepse është me të vërtet një gëzimi madhë, nderi madhë që të të kemi këtu në skenë. Dhe që ta dish ti sot, me që ti do vje këtu në skenë, pa. Dhe nga që, jo vetëm për artin tënë, po sidomos për këngën nëntori, pa. Ti ke këtu një fanse shumë veçantë të sidomos saj kënge, e cila, ka arë sot për e të parë në studion time, dhe e cila, në ditën që po transmitohet ky... Po në zire, Armand! Ky emision, pra në datën 17, ka ditë lindjen dhe është pikërisht mamaja ime që është ullë aty. Oh! Oh! Ajo, ajo Sonja aty, e ka e vetëm për ty, Arilena, era parë një jetë që vjen këtu në studio, 3 vjetë emision. Gjo, kjo është shumë emocionuese. Po. Tani më kujtu me mami. O, po, po. Gjo, do të qojmi bashkë? Po, ti këndojmë këngën. Do të qojmi të bëjmë një gjithë bukur. Po, ti a këndojmë këngën. Ti a këndojmë nga afer. Ti a këndojmë live. E dini atë këngën e vitit riu? Happy birthday? Ja. Ua. Se kemi si të bukur. Tu ju shumë rime për ty, shumë rime për mami Lulin, mami Nermalit, shumë rime për ty. Okej, a kjo është... O shpirë të zemë. E kapëm. Hajde mami edhe i qinë. Kurime. Këthe u këthe nga publiku, mos i këthe kurizin kamerës. Kjo është për ty. Kjo është për ty. O zemë. Vetë Arilena ta këndoj këngën, mami. Unë i kam bërë mami një zarfë. E fokuson, Lori. Është një qokë. Të e ke nga unë dhe nga vlaj. Nga Arniri. Është një zarfë me... Me 500-ve. O shpirë. Zarfi. O zemër. Një qokë, qokë për mamin. Okej, pa ndenjë shumë mami që këtë i lindje. Kësua shpirë, kësua. Eksiston.
Themi mbas një shkëputje shkurtër publicitare me Arilenën. Shpirt. The waves keep on crashing on me for some reason. But your love kicks on me like a thunderbolt. You got me feeling hella good, so I'm gonna keep on dancing. You're holding like you should, so I'm gonna keep on dancing. Hey! Olympia! Ka jo Gwen Stefani? Qa ka Stefani? Gwen Stefani. Dhjumë shu Stefani. Jam një manë njështë. Qa ka jo më shumë se ty? Ka asë i qësë kështë. Fam, fam. Po, këshumë i që jemi aman më se jemi me të madhen Arilena Ara duke festuar. O, Arilena, unë e di që ti je... Dhe me thënë, nuk pi nga këto gjonat. Në s'ka që se pi vetun. Se Arilena pi një gjë tjetër, që ne s'ja themi emrin, se nuk është sponsor i emisionin ton. Po deshën! Pi uj! Uj, uj! Gëzuar mish me Golden Eagle dhe Bira Peja. E... Do të bëj një pyetje, kur e kuptove që ishe zyrtarisht e famshme? Kjo e famshme, s'më pëlqen fare. E jashme. Ja, ja, s'ka lidhje. Gjithë, madje gjithë që më njohin e di. Nuk më pëlqen ta përkufizoj veten e famshme. Po si. Mund të themi suksesshme. E suksesshme mi hami si të dush. Fama për mua është një gjë që venitet, zbet, nuk zgjat dashun dhe nuk ka ndodhur pikërisht tek nëntori. Unë lançova këngën e parë 14 vjeç. E di. Aeroplani. Aeroplani, ai super këngë, më ka pëlqyer shumë. Një nga këngët më të bukura të asaj kohe, por shumë shumë faleminderit. Edhe tani ajo është shumë e bukur. Shumë faleminderit. Na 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 na. A vase bërë. Na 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 na. Na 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 na. Po e dini ju miq që kënga nëntori është remiksuar, është një nga këngët më të remiksuara në Evropë, Ballkan, Evropë? Evropë. Evropë. Vash, ti e vash. Një nga këngët më të remiksuara në Evropë, më shumë se 340 remikse për këngën nëntori. E këptoni apo? Tani! Sa herë është klikuar Shazam kjo? Është... 3 milion. 3 milion! 3 milion kërkime në Shazam për këngën... Brit, 3 milion është vetëm njëri nga remikset. Njëri nga remikset ka 3 milion, imagino sa mund të jenë të tjerë. Ate, për knajtësin tuaj... Për knajtësin tuaj, miq, tani, ne do t'i dëgjojmë së bashku këtu të 300 remikset, një nga një. Woo! Dhe fillojmë remiksin e parë. E ndjekim, do t'i... remikse. Dhe me thënë, sa minuta është kënga? 4 minuta. Është i qike gjatë me të ndrejtën. 300. Herë 4 minuta, i bi 1200 minuta. Që do të thotë? Si do të gjemë në sa orë duhet rinim ne, po të digjonim të gjitha të? Së është i mirë matematikë e mali. Kushe gjenë me geografi? 20 orë, thotë vajza. Ta pjestoni qik me 60. Ua, po ti qike mjeshtërmi. Bravo! 20 orë! Po që delti shumë në për lokale, në për lagje, në për klabe, në për disco, këshu apo? Dhe që si me ndonë ti? Unë menoj që nuk të pëlqenë shumë të dalësh, sepse nuk është se të kam pa.
Vërdall. A shoh pse del ti? Unë. Dele. Vetëm aty arrim. Ashtu. Unë. Pse më lënë? A hyn ai në shtëpi? Të lë njëri ti më dal. Ah. Ava. Ja. Ava. Ja. Por jo nuk dal. Por nuk del. Nuk del. Po do vi një ditë që do dalësh. Do vi një ditë. Ditë e parë shtatori. Do vi një ditë. Që do ta djeg me shoqni. Me shoqni. Po ke shoqni, Arilen? E kam shumë ngushtë rrethin. Do më thënë i zgjedh apo... Jo, kam bajtur afër të njëjtit njerëz që kanë qenë me mua që në fillim. Pa filluar man, pa qenë një këngëtar afirmuar. Po ti ndrojnë e jërë, gos. Edhe, më qenë se ra fjala. Tani... Aman. Një minut heshtje ti, ti nuk do flasësh fare. Duhet të kthem tek suksesi. Edhe tek njerëzit cilëve ja dedikoj. Dhe njerëzve që i kam ndëjtur besnik. Është Darku Dimitrov. O, Darko. Po dhe seti Darku që për mua nuk ka një mjeshtër të dytë. Duhet të ecim shumë kilometra për të gjetur një dytë. Okay. Edhe Elizërin tim që në moshë shumë të vogël, është Lili Ismaili, make-up artist që më kurojnë gjithmonë dhe është kujdesi për mua... Lili! Në mënyrën më të mirë të mundshme, për mua është erëzakonshme, është Erzarta Skifteri, që gjithë të anë miqtë mi, përveç se bashkëpunëtor, është Erzarta Skifteri, që kemi fat... Bëj këto qokat! Jo, se janë qoka, një sekund, nuk këtë qoka farë. Unë mund të flasë dhe për 20 tjerë, por kam 4 njerëz që i kam shumë të dashur. Jo, një sekund, po do të mash një minutë. Jo, prit, po. Dhe kapemi për flokësh. Po, kemi mëmi. Prit më një sekund. Është Erzarta Skifteri, që jemi me fat që e kemi, dhe ka bërë një brand unik tu në Tiran, edhe Miranda Dupi. O, Miranda. Që dhe gjithë e duam. Po. Edhe rrej gjithë monë me mua, është gjithë monë afërmeja. Ja, pra, mi që suksesi nuk arrieti vetëm, por me njerëz që të mbështesin, që të ndihmojnë dhe kujdesen për ty. Po, mi që rafjala për make-upin. Një tjetër aspekt i oti është edhe thjeshtësia e tualetit gjatë ditës, për shumë. Kur them tualetit, nuk po them për banjon. Se mos, jo haleja. Ska gjë? Sa bukur është kjo fjala hale. Pse, shole së të pëlqentin? Së është një sezja? Shole? Shole. Se kësha një gjuna jërë? Êshtë në dialekt kosovar. Më pëlqen haleja. Sholja më pëlqen më të dhe vërë. Qa mua beti e të mu. Po shkoj në hale. Je për shumë një dark romantike dhe i zua të dashurës. Po më shkojt në hale. Më falë se po shkojnë pak në hale. A shumë e bugur. Ose, Qohet ajo, 2 metra femër. Imagino Olimpian, 2 metra me mini fund, vesh me i fustan ose këshu. Edhe me një fustan të kuqë për shumë nga ato që të rinë gjitur në trup. Dhe qohet Olimpia dhe shkon. Edhe i thot kamarit, më falni, ku është haleja ju lutëm? Ku është që nefi? Po mi pësë më sta bësh ti? Qo është ti? Po, qo e mua, shu them gjithmonë. Po tani, kur them, nuk po flisja për halen, për tualetin. Po flisja për tualetin. E ke gjithmonë këshu si të letë, si kur nuk vë fare tualet. E ke stilin tëndë, apo thjesht nuk e vret menen, edhe delë këshu si... Ajtë dalë, më shumë. Si shdalë, ajtë më... Kapi kanë atyre aty, vishë, delë për ashtë, shabë kapi gishtë. Në fakt, kur jam qenë me e vogël, vdisja të bëja me kap, vdisja të lyhesha rënd me buz të kuqe, me buz vishnje, me buz portokalli, gjitha lojtë në gjyrave i kam provuar. Edhe kapa vetën matë, moshën 6.17, që s'duhet të bëja fare këtë, s'es kisha fare të nevojshme. Duhet dilja më naturale, duhet të rria e fjeshtë. Sa modeste që janë këto. Të ruaja fëtyrën dhe alokurën. Të bukrat janë shumë modeste. Rëpit, të ruaj dhe alokurën. Alokurën. Ne dhe dy kemi një folur tonën. Alokurën. Vazhdoj me emisionin. Po kur shkosh 25 vjeç, do bësh një shirin nga këto që bëjnë këto që shkojnë 25 vjeç? Se të shi 25 vjeqë për artin, është si 65 vjeqë për botën. Filo direkt, këtu. Po si të përdo, kem nevoj? Në fakt të pytje, ma bëj pas 20, me të shrojmë i adë e flasim atërë. Kita mi që je kaj sa je, që mos të themi. Aha. Aha. Nga si 15 vjeqë. Po pra.
nën mosh. Që kur ti je 25 do ngjash si, po po ta themon do bën llogaritë do do marrën vesh ai veshje. Të dashur Keti. Këtë s'ta marrësh vesh kur. Tum tum. Mirë atëherë, le të flasim për Rusin. Ç'është ky orientimi nga Rusia? Se ke bëu një bashkëpunim me një reper rus. E dini ju? Po më e dini? E pra, treni i fundit në Paris. Na marrun këto reperat në Shqipni, më shumë kemi repera se sa hidraulik. Që shkon ti edhe bën me reper rus, apo mos është një lëvizje taktike, teknike për të pushtuar tregun në rus? Kur ma kanë prezantuar në fillim të projektin, thjesht më ka pëlqyer kënga. Thash unë këtë do e bëj. Nuk kisha nevojë për arsye tjetër. Kush ishte, kush ishte bashkëpunëtori, çfarë do mjepte, çfarë do mjepte. E kam regjistruar për 20 minuta. Thash, e dua këtë këngë. Do bëj. Do të thënë ishte kush që ky do të vinte me ty? Ky reperi rus. Apo ishte kënga e ti? E stolën këngë, yes. Unë jam e ftuar atë tek ajo këngë. Nuk është, do të thënë kënga ime 100%. Është bashkëpunim, po. Nice. E solën, ma propozuan dhe mua pëlqeu shumë kënga. Edhe mua pëlqeu shumë kënga. Thash, t'ja fusim një tren për Paris, o buri dhe. Po, se ngelëm me tren për Prizren. Futja pa. Kam ka tren, o pa e për men. Po që ke fillu të ashtë me kënunë për këto Rumanie, Australie, që janë këto Parise, ku shkonti në për këto Rusira, Kazakistane, Azerbajxane, Bielorusia, Kirgistane, Muj, te, këto, kur delti në këto skenat, shu, atë hedhin leko gocë, se në të vetmet skena ku nuk këndon Ari Lena, janë pikërisht klabet e Shqipërisë, në të cilat, her pas ere, qoku edhe i hidhet në i lek i bukur. Tashi, e vetë mja gjë, hedhin leka ne apo jo? E vetë me pritë për pritë, njëse kam një histori, një sekund njërë. Dhe mërë, e vetë me gjë e mirë nga gjithë kjo, në tregun ndërkombëtar, që shkon dhe bën show ati është që artisti është i shenjtë, që të thotë ruhet, nuk e prek njeri, të vetën e respektojnë pa fundë. Më ndodhë mua, pas i mbarova Voice-in në Rumani, që isha eftuar, kisha koncerte një qytet tjetër jash, ishku qyteti Rumanis, dikur. Okej, bëra prova, mbaroj gjithçka, filloj, ishte mbushur plot salla, njerëzit po bonin xhirime me kamera, bërtisnin, këndonin këngët shqip, pa shqip, anglisht, gjitha llojet. Kur diku në mes gjithë asaj muzike dëgjoj një zë. O ton kësha zemrën. Shqiptar, po. Au, tha shqiptar. Vazhdova në këndova, bëra një pauzë. E kërë asysh duke përshëndetur, do të dhënë që okej, tani të vazhdoj këngën tjetër. O ton kësha shpirtin, thoshte. Au, thash. Këtë e shati, stafi tim ishin aty për bëmë. Por thon po këto. Qeshin ato. Unë vazhdoja qeshja flit, asnjë s'kupton ta asgjë. O dri dielli thosht ai. Dhe sa afrohet. Okej, unë shan momentin kur e kërë si shkon te publiku. Mhm. Jep duart publika dhe po sikur kështu e kërë si. Ja dhe bëmë foto. Edhe del ky me një tuf me lek. Jo, me lek, po me euro. Po po. Pashirën, a i kësho, to kësha zemrën, thosht e fabe, ba. Jo, ma jo. Unë përti. Që do ndodh të kjo dhe me thënë, ja kam fut vrapit. Jo. Së mga pa njëri mo. Edhe i thasht, pasaj kur, që pa të më thënë ato të savit? Po si mo nuk kërdin backstage të mi e pëta to lego, pëse së kërë në dhe e burë. Unë do të bëja si i qikë tani, sa i marë, pa i marë. Ndodh në jetë. Po, kur ndonë në Rumani, dhe ndonë zotë se botës kam përshtypje. Ndodë në jetë që... Po, është gjë e mirë, jo, kam patur shqiptarë në koncert edhe jashtë, në Europë, ka qenë gjë shumë e mirë. Okay. Në Ukrainë, në Rusi, gjitha ndej. Kujtove një gjë me këtë tonë kësha zemër, ka qenë një këngëtar që nuk po e themi, këngëtar shqiptar, edhe ka qenë, ishte në një nga këto klabet, edhe një e dy bërtista i, o ju honë kësha zemërën, i thështë publikut. O ju honë kësha zemërën, O ju honë kësha zemrë njoni, o ju honë... Mos pëthuaj. Njonit, këshu... Qërë të honë i pasta? Digjohet nga publiku. Qërë hëngë? O, në honë kështë! Le të temi që prindrit zakonisht nuk kanë qefë kur fëmijët marrin rrugën e artit, sidomos prindrit që shkojnë për që merren me balet, ose me... Po edhe me muzikë, se edhe kjo muzika ka ca momente që ti do dalësh i qikë çuditshëm, njerëzit do të shohin e tjerë, tjerë. Ti ke patur përkraje nga prindrit apo penges në hapat e pare?
Unë duhet them dhe nuk kam folu kur, dhe duha që ta flas në emision, se për mua është, ashtë sa e shenjë dhe private, ashtë sa është, duha da di gjithë bota, nuk ka asin që. Në kam patur një babat të jashtëzakonshëm. Okay. E, babaj është pika dobe të Arlinës të edinë qithë. Okay. Jo, okay. Falë. Jo, nuk e pëse kërkon falje, kjo është një nga gjithë më normalë e të ndodhin. Ska volur kur për të. Aha. Edhe kjo më ka bërë që t'jeme mbrojtë një famnyre, sepse... Kjo më ka bërë që t'jeme mbrojtë një famnyre, nuk kam volur kur jo pa qëllim, sepse e di që do prekesha dhe... Shurë kam unë për babajnë dhe përthënë, kur dëgjoj fjallën baba, mua më vjen çuditshëm. Okej, lumturom shumë për njerëzit që kanë fatin, se për mua është fati madh, ti thua baba, thua mëngjes, apo të dua baba. Dhe prandaj nuk kam folur asnjëherë, por këtu kam dëshirë, pse jo, dua t'ia them botës që babai ka qenë shtrella ime më e madhe, e kam vazhduar muzikën vetëm prej ti, ai donte që unë të isha këtu ku jam, dhe shpresoj. Ti jetë krenar shumë e mua, shpresoj. Unë besoj që pa tjetër... Aji do t'ishtë shumë krenar për ty, por jo për të të... Jo për të të bërë ty që të qash, por ne do donim që të silnim, kemi bërë një... ndoshta në thonjë dhe një padrejtësi të vogël, sepse pa të pyetur ty... Ne kemi marrë një video që nuk është transmetu asë një herë për sjell, do shta, kujtimin e babajtë tënë, që njëzit kuptojnë se sa i mrekullueshëm ka qenë ai njeri që t'ka qëndruar pranë dhe t'ka mbështetur. Të ndjekim. Të lexosh së mësët që i dërgon babit Arilena. Që kur je larguar, shkruan Arilena, së më kam pushuar lotët. Janë një nga këto nga së mësot që i shkruan babit, po? Pikët e lotit po më rjedhin në përfaqe, kur do vish babi për sërite më takosh, e të tjera, e të tjera, e të tjera, si këto. Se do babin ka që shumë, më thuaj? E dua dhe ka që nuk di që të më. Okej, që jam shumë ndjesh me këta e panë qitë. Edhe që jam e dobe të pjesa babajt jam. Dhe në fakt, unë kam një bushtek shumë të madhë. Dhe më vjen shumë keqë, që në base nuk kam arritur asë njerë, që këtu bushtek, ta mbush dhe ta këthejnë dhe dashurin e pa fume që duhet të kemë për mamin tim. Pra ndaj, uroj, jam akome në ko, dhe do përpishem që t'jap gjithë dashurin që kam për babin. Shumë e bukur ishte kjo. Arilena, unë të kërkoj ndjes për këtë moment, me gjithë se këto lotët janë ato që vlerësohen do njerë më shumë se të qeshurat në këtë emision. Por kjo nuk është qëllimi jonë, kështu që ne nuk duam që të qajmë këtu. Kështu që ne do të akthejmë situatën sepse... Do t'i sjellim një surpriz tjetër. Por pse jemi bërë si emision në mëngjesin? Shumë surpriza me gjëra. Se që la dini ju familja e Arajve dhe e Arajlarërve, nuk e ka pasurinë e vetëm Arilenën, po ka dhe dy thesare të tjera. Zonja e zotrin, ju ftoj që i ftoj në studio për herë të parë në një sken dhe në një transmitim televiziv, dy motrat e Arilenës! Wow! Një të erdhën, një të erdhën.
Ska mundësi, ha? Ska mundësi. Wow! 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 Cila nga ju të treja është ëmbra? Këto më sëse. Shumë bukur, dhe Adriana i bie thjeshti... Kjo, mund t'jmë dhe unë. Jo, ti e Arilena. Atëherë, kujdes, ëmbra është kjo vajza me flokë të bjonde, ndërsa Adriana është... Pse kjo lënë këshu kaqurelse, gocën? Ka dalë. Ka dalë dhe kaqurelse. Po ju të tjera e keni këshu? Qa? Të drejta? Ne të drejta. Sa bukur. I kemi bërë ofertë. Vajza, falenderoj shumë që erdhët. Falenderoj juve. Ti bërë surprizë motrës. E po gjo, në asë ka mundësi. Këtë që kanë arrit me majtë mujë sekret, gjeni vrim foto në. Ashtu. A mund të shuajmë kureshtjen e publikut? Me qëfar merën e ju të dyja? Unë jam ekonomiste me profesion. Në sakt, jam ekonomiste Arilenës. Ekonomiste finansa dhe Arilenës. Nice. Po, Adriana? Ndërsa unë jam me profesion juriste. Po, më sakt, avokati Arilenës. Në, në, në. Shumë bukur, gjithë ekipi, pse ju kemi thirë? Përveç se që ti bën një surprizë motrës. Ha, një që mësot. Ne duam. Ne duam t'ju bëjmë një pyetësorë. Në lidhje sigurisht me jot motor. Jot motor. Jon motra. Jon motor. Themi dy. Po. You are i motor. You are i motor. Atëherë. Unë do të pyes thjesht, e do thoni po, jo ose pyetje të tjera. Po. Atëherë. Pyetja është për të dyja dhe do të përgjigjeni sinqerisht. Okej. A ka të dashur Arilena? Të gjithë do marim vesh kur. Ashtë si pas ne. Sa bukur foli, hau. Oke. Cila nga ju të treja është më lupse? Oke. Adriana, nuk duke shfarë. Ju të dyja, a i vishni robat e Arilenës? Në fakt të ndohë e kunder ta, sepse këto vishin robat e mija. Po si, po si. Si me madhe që jam. Okej. Ska ne bëjë përduar të kitje, përveç këndimit, qëfar ditë të bëjë më mirë Arilena? Panik. Arilena ditë kryoj panik më mirë se kush do tjetë. Ti si me ndonë, Adriana? Unë mendoj që Arilena gjithjetën e saj s'ka ditë në një herë notin, por ka bo një shpikje gjigande, në fakt. Arilena ka mësu, ka shpik notin flutër. Dhe me thënë, kam e ti mban tokë edhe kratë jep këshu, lartë. Se unë gjëja nuk di notë. A di sa shumë flutërojë? Ej! Dhe me thënë, Arilena pas ka shpik... Notin flutër. Notin flutër. Për qita ta që se din. Ose notin zogë. Notin shpen. Po sigurisht. Cili është ushqimi preferuar i Arilenës? Djathë, cheese. Cheese, okej. Qëfar me ndonë Arilena gjdo natë para se të flej? Arilena me ndonë shumë. Mund me ndonë gjdo gjë. Së më përbalon dhëtë. Ndërsa unë... është e pa përbalon shumë. Ndërsa unë me ndonë që Arilena nuk me ndonë fare. Thjeshtë flej gjumë edhe... Pa me nduar. Flej pa me nduar? Fare. Cilan, nga ju të treja, cilan nga ju të treja është më inteligente? Unë. Adi, falë, falë. Qarë të edhi? Unë. Në fakti të tush ajo. Falë. Cila, atërë, ledzon libra Arilena? Ledzon, po. Cili është libri fundi që ka ledzuar Arilena? 50 Shades of Grey? Ujë, tonë turbë të vishë. Po së më doli filmi i futa librin. Okej. Se e ka dhe me me detaje. Me e farë dhe me dhe. Goza, Adriana dhe Ambra, është shumë interes kjo pytje. Këto kote fundit, a i kanë hypë pordhët Arilenës? Shumë e pordhët. Oke, oke. Na u ashu emisioni. Na u... Po vej dhe bune pytje. Ebra, e. Mos e bëj. Cila nga ju të treja është më trime? Arilena. Faleminderit, goca. Si, çfarë sekreti dini ju për Arilenën? Sekret.
Arilena është shumë e kujdesshme me ushqimin. Dhe kujdesi që në sytë të tjerëve mos haj shumë. Por unë herë pas here e kam flagrant duke ngrënë. Dhe gjithmonë ju thikot, "Jo, po dëgjoj herën ose diçka e tillë, nuk po haja." Gjë. Mbrëm hëngri shatrobyri on tim. Sekret ushqimit tani. Ushqimi është dobësi. Po pra, dobësi. Prit, prit. Tërsohen syt kur shikon ushqim. Prit, prit. Erman, do një sekret Arelenës, kështu tamam sekret? Të lutem. Hajde, ja ta dëgjojmë. Arelena në moshën 6 vjeçare, aty mes gjithë klasës Arelena e dini se çka ka bë? Ha. Po më çka ka bë? Ka bë çiçin. Jo, më falë që të rëpërë, gjo. Me qënë se e thamë, zvjerën, po do shifemi pastaj. Qicin se kam bo? Kam bo. Jo! Ta shi u vijen i fjo një pare. Vete nise me halen, mos e nisë mur. Ta shi ma dhite emision në komplet. Baner emisioni, të mërshme. Sa... Kohë rri në banjo Arilena? Shumë. Sa, me minuta? Me orë? Varet shumë, sa një ditë, u rëbona shumë vonë për punë, dhe të rova shkojtë e kom shio, se së më lanë gjithë e tjetër. Po i bitë e derë, së burë, hape derë! Po i këti, thashë. Kush është kujtimi më i bukur që keni me Arilenën? Kujtime të bukura kemi shumë, po fëmijëri janë betët. Cila nga ju të treja është e preferuara e prindërve? Këtu duhet flasun të lutem. Po. Sepse jam shumë delikate kur prej këtë temë. Mos na qaj dhe t'ja ma. Ambra është e preferuara. Ambra është e preferuara. Tu kush vje qaj këtë emision? Pa, Ambra është e preferuara e mamit. Arilena e babit, unë në mshirë të fatit. Është e vërtet. Dhe a nuk duket që nga flokët? Që është asë njënëse. Dhe në fakt në kemi dyshime tona si familje që ajo nuk nga përket në. Vajza, së falenderit shumë, kjo ishte një super pyetësor. Unë ju uroj suksese dhe në qovë se gjëndja bëhet rëndohet me Arilene, ju lutem dërhyni ju të parat se e kush mundet tjetër. Kthehemi mbas një hapësirë publicitare, faleminderit shumë. Shumë faleminderit shumë. I'm gonna make you mine.
shkro një shupësh A këtë ti zemër, jo ti nuk e Një dhe të vejmë, ti nuk e shë A këtë ti zemër A këtë ti zemër Staring at my phone, the right hand.
Ari Lena, një nga këngëtarët më të mirat momentit. Po të marim gjithë botën, do të gjejmë Ari Lenën aty në maj. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër me mendime për Ari Lenën. Janë sa njerëz që kanë folur për ty. E themi në studio me të madhen, po jo aq të madhen mosh, Ari Lena Ara. Si duket Ari Lena Ara si rob? Është një vajzë shumë e mirë dhe këngët e saj më pëlqejnë videoklipet dhe këngët që ka bërë. Mirë? Si ka këngët? Bukur. Ba. Vallahi është e hatashme. Po pëlqen, a? Shumë pëlqen. Se ka atë këngën Nëntori. Shumë bukur. Sa herë mund ta kesh dëgjuar brenda natës këngën Nëntori? 3 herë. Smart man. 11 herë. Ba. Sa kile mund të peshoj kënga Nëntori? 100 kile. Ti e ngre dot? E ngrejë, s'po të fjallë. Sa kile mund të peshoj kënga Nëntori e Ari Lena Arës? Ahu, vëllaj, shumë gjeni të ja përpeshe shumë, sa këngë shumë e mëllë. Dhe me Golden Eagle. Tani, vetëm një gjë nuk ka kjo që nuk bën. Nuk ka kjo, ka kjo që nuk bën. Kjo nuk di të këndoj këngë popullore miq. Nuk di, mor, nuk di. Vetëm kështu. Ti njëri. Anglishtra, gjëra e kështu. Ja. S'di të këndosh popullore. Është e vërtetë. Dhe ne mund ta provojmë. Mund ta provojmë. Ta marrim vesh të dy. Një këngë shkodrane për shembull. Shkodrane. E aja Lule Bor ose oh, ajo. Jo, jo. E... Frit. Për të më leta zhjithë mu. Tu ishe ti... Ja, me shenë se të dy, kemi dëshirë të fejohemi, të martohemi, ka shkumenja me u fejue. O, sa, shkodrane është kjo? Një ulqinak. Pse shkodrane është kjo? Po, e, Olimpia? O, pse si të gjonë ti këtë këngë, shumë? Ku e din ti, mo? Jo, për nga që ke ngellë pa fejue, them. Po ankoha e mon pratë, kështu që... Nuk ka ko goca, se do mbarë njërë shkollën. Eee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 e
Super këngë, super këngë. O, oh, kja këngë e bukur. Po që e këmove bukur t'i këngën? Gjo, e për ti të më shumë. Më gris kjo, do më vrati le doni. E, po që e këmove bukur t'i mi? Halim diri, gjithashtu bravo. Njëta gjë. Sa bukur e kërë kafe. Ate, Po gjo, ti më më fyve kur the atë gjëna shumë. Jo. Gjithë shka ditë bëj, vedhem zditë në e popullorë. Po ku e ditë ti? Pse i fajzon njërëzit kursi nje? Unë da e provoj ditë shka. Ha, mi sa të këndosh? Për qefin tate, për qefin gjithve. Ma e pëtu? Ma kap një këngë për qefin tate. Pëpit, pëpit. Maestro, ma kap një këngë për qefin tate. Opa! Ah!
Nam, nam. Unë e provova, se unë e pëlqej të këngën. Allah. Edhe më qëlloj këngë që unë i di. Kuj dhe unë e simpatizoj. Po, do kënosh në herën e përdasma, apo? Po, dhani milion e euro këndon. Gjo, kur ngelemi trok, të i futëm dasma dhe. Lërë qoftë. Pëse që është një... Ej, tani, se... Sëna e tha, do me thënë të... Kete dashur, apo jo, moj? A të e dim, shoqë. A të e di, dashurim. Po, se që është një aktor turk që të bënë këshu like në për Instagramra, në për postimra, ma ti ka postua dhe këngën tënde. Ha njërë, kush është kë? Ka, ke gjë me këtë ti, e? E ka. Êshtë kymi, ja, ja, se po e shofim tani në ekran. Mhm, gja. Qunë simpatik është. Po, ala, me djali. Aslan po. Aha, aslan, që si... Buri fort duket, pa i mirë qeka. Me u martu për zotë. A shu, e? Për zotë. E shef si mundësi? Po si e ka emri me Arilena? Ozan. Ozan. Po ti thuj Ozan, jo Aslan. Po ti hako i gejmë unë dhe kran. Që dhe ka Aslan, o themë është Luan, është timërosh, është me muskuj. Afgan, i themin edhe. Me muskuj. Qaj botë e nxeres. Po. Gatun. Me tel. Qonë për shpi. Me tel e në gjithë ditën. Me t'jë më një tone. Oh. Oh. Me shpi. Për zotin. Allal. Allal. Po qa, ke pas një mardhënje me këta, apo janë lafe? Jo, unë po arsa ty di dhe vetë. Bile se ty, kur publikoj këngën e pashkë shumë. Kalim, fite, më dërgojnë mesajë dhe gjithë fansat. Po? Po timi, që duke vedja, po bëjmë i follow që unë i t'huj, t'ka edhe këngën është gjitha i... E këshonë, si bona follow me të ndrejtë. Ti si bërë follow? Ja. Po më voni bërë? Ja. Mos gënje tani se i bërë më voni? Jo, nuk i bona. Tani nuk i ke bërë? Po nuk i njo personalisht. A i po doj, dvite shpia, kërkondoren, mardojemi, kjo punë mërë fundë. O, zëta bukë. Me qëra fjalla për këto kërkesat e dorës, se ti ta shi e fiksë. Je fiks në moshën që të kërkohet dora. Do në vjen tjetëri edhe thot, dua dorën e vajzës tuaj. Ke pas shumë blesërira, për shumë dikuj të thot mami tënë që shiko kam qunin, ose kam nipin mi që është tua atje. Ke pas shumë me shketi. Para dy vitesh pak. Vjen një zotri në shpinë tonë. Nga shumë, shumë largë. Edhe, vjen dhe e tha, tro që fare, unë kam martu me kërku dorën e vajzës tuaj. Ua. Po mirë, mami edhe në i treja, ne ime dhe tre vajza, hecë mire feshku do në aji. Po mirë, dorën e kujtë do në ti? E tha, ashtë të madhës nuk dua, ashtë të dytës nuk e dua, e dua të tretës të kësaj voglës. Jore. Po, shuni, më dhe e ka panë televizor të. Se, në jetë televizori... Po, e paj në reklam edhe. Shuni, më dhe e ka panë televizor dhe do të amarë për grua o birë of this. Ta shi e shpjegon kjo, unë e kam shuni, më dhe... Pra, kjo ishte jati. Po, jati kështarë. Dhe më dhe vjerë jotë. Po, vjerë, vjerë jotë. Po, dhe më dhe në mënyrë kështarë, mënyrë tradicionale, në fillim vjen prindi njërë, se së mund të vi direkt me qunin. Së dhëllim nëmë, shu të njife njëzit njërë. Njife njëzit njërë, shumim qërë familje është. Dhe, unë qunin e kam serios. Po, si ju erdi në shpimim, apo në lokal? Si kështë gjithë shpi, në shpi, more, në shpi. Ua. Bje dera, okej, e hapën. Vjenaj, po ti mu zotni, tha, mu zosh noj një, e ke prasysh noj, kushriri largët i largët që dele dhe thot, ti e... Fajza, halës, djallit, dajus, e ke prasysh. A ishte thjesht një kërkus. Jo, a ishte një zotri burë që qërën e ti do në të më ma ngopë mua. Nuk besoj, po ndodhin këto gjëra kemi sigurisht. Gop në kuptim të mirë fjalës. Po ti do martu me që si shkon për shume e hongra e vi u martu. E u martu ike, po. Okej. Vjen ai boni një majti një ligjërat ban për çunin e tij. Unë kam çunin kështu, është serioz, është djalë i mirë. Është sa vjeç ishte ai shkreti? Po tash nuk e di, ai mund të ketë qenë diku
25 vjeç. Edhe prit. S'foli vetëm për veten. Foli për gjitha gjërat e veta. Un kam derra, tha, e kam pula, e kam lopa, tha. E bëri prezantimin, si vit. Ma bëri gjithë, ne tha, prodhojm kaq ta qumësh tan vite, kshu kshu kshu. Po paska pas ferm. Ferm, po ferm. Edhe madje madje tha, çuni im, është aq i mirë, aq i fort. Desha ta me arushën. Desha me arushën, për të arushën. Po. Ishte i fort tjetri. Ishte i bërë nga guri, nga malet. Si mi, ky zi ishte me arushën? Si ishte me arushën. Okej, okej. Po të gjoj, dhëtë mami, ne s'kemi, dhëtë familje tonë, vajza për me martu, ta shi, s'ka, janë vogla, janë kësho, dhe marrë në shkollën. A më i thoshe, a me mami, të shi edhe ti mësë jep shpjegime, që atëra me bom jetën tonë, për lehe, zëtnin. Po. A i kësho. Kur thot, gjo, ju mendojni. Mendojni, thot, unë për ju leko, ju kam si edhe një shenjë. Po. Që në formë që të kompromitohemi, pak e i prasish, dhe nojnë që po ma pranuta atë gjenë që kam si edhe unë, keni ngecë, dhe më thë. Po. Zira e nga çanta, një top të madhë. Top futbol? Jo, zemër, jo. Ishte top të lyni, që thonë nga verio, gjallë, për të nga. Jore. Po për zotë. Jo, që thjelë gjallë? Se të lyni thonë nga verio, po po. I top gjallë për të madhë. Sa i madhë? Sa madhë, si jam jeme për masat. Kash, i top me gjallë? Për zotë, e kështë si. Pa e qa ere ma i gjallë. U, të në hapën mushknit, gjithve. Hapi janë zori. Gjo, tha, mërë, mërë. Ta shi mami ti pëlqeu me majt me të ndrejt. E kipra sysh, e vin, zgjati qik durt, gjoja, edhe, është ta marrë dhe ta marrë, shtafa, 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 tërhoqin nga durt. A i tha, a për hë, vajzë nuk ta japë, kjo pun ka marrë fund. Iku a i? Iku? E majtëm topin. E majtëm topin. E majtëm topin. E, i shketi. O, zë. Aj, shef, si e shjeta, erdi buri ujsh, soli topin me gjallë, mori topin me mutë. E keni degeneru fare të emision, se mi këmi shkrujnë të që them, nuk është se i them nga vetja i, me mi shkrujnë më. Por e shbuj emisioni skandalos farë, unë se kuptoj që nesë. Gjo, që do silë të topa i, zoti i mamë e tinë. Mirë. Rëndësika që nuk u martut, edhe ti e akoma single, dhe dhe me thënë, ku shka topa me gjallë? Rota kaçkavalli, shufra salomi. Avash, avash, ti avash. Ja, ja. Kofsha deri! Djadojt, djadojt. Dhe gjitha prodhimet e fuqi me, që janë këto, me valë. Djadojt, që një rotë djadit madhë? Ka i, që majrë akomë. Gorgonzola! E, po mimi gos, po që se të pama të klipin me... Hënje? Pama të klipin me këtët që doli para jave. I'll give you my heart, t'jap zemrën time. I'll give you my heart. Po që ishte e gjitha jo të puth me mi që t'ka boha i tipi mi. Nga ishte e i qunin? Për të samës e ishte një putje... Kush i puthje mi? Pa i puthje letë. Po si i puthje letë mi? A ishte një puthje bilet fine. I që e këndshme. Ne presim nga segmenti bje vetë brenda. Neve kemi marë që të thoni ju, gjirimet prapa skene, ato që off record, ato që nuk transmitohen, se për të bërë një puthje kajsh të vogël, që thoni ju, shikoni se qka heshke shkreta. Kemi lujt me kuku. Shikoni që ka heshke shkreta gjithë ditën. And last for a lifetime. Where?
A e shikoni qa bëhet. Po si s'ke turbni gotë, se kisha dhe motra këtu. Kjo s'ishte për të duar trokit, nuk ishte. Kjo ishte për të këm trokitur. Kjo ishte të mërshme, po do e hedhë në gjyqë si emision. Po si ndodhe kjo që e morët e, si pranove o gotë të rol? Do më thënë ty me dhone e rol, këshu, ashu, këshu, sa shodhe? Nuk i thu jo rolit. Ne të citimi aktor, por tani, se kjo është histori e të mërshme. E të mërshme është të okej, mirë është po. Lëseshme po, aha. Vare të në shfarë. Si kemi kjo shpirti, si ishte kjo? Si jam ajmen. A më mësë jam. Gjodani. Për të dolin lafet që është i dashuri. Po. Gjodani. Jovane kështë e emrin se e dhjone. E dhjone, Jovane. Filum neve me selektu, këtë merim një model interesant, se e projektum këtë klipin që do ishte gjithë kohës mua. Jo, thjesht një sekuens, që do fusësh për shembull një personaj tjetër, dhe ishte pak problem. Se nga eksperiencat të kaluara të hidhura, ne donim një macho, një burë. Një burë për klip gjithmonë, edhe, okej, staf jesë gjodhi, këtë bukurosh, king, interesant. Tani, këto vinte, ne ishim në lokacion, edhe këto vinte disa orë për para gjërimeve. Fatkirësia jonë. Se i thashë unë gjoa, mu më duhet a njohë atë. Si edhe një qikë më për para, se unë duhet a putë qonin e botës. Nuk mund të a putë ashtu direkt. Po, bëjmë ne i mua betë dhe më thënë që... Për dje një jam. Bëjmë ca prova, fa. Po, se kërërisht. Si që bëtë gjithë botër. Okej, aj. Aj, mi që sërë disa orë, e rritë në momentin e fundit. Direkt për puthje, aj. Dhe që ja parë... Aj, këshu. Aj, e rikësho. Dhe që ja parë, dhe me që i bëm neve njerë i lymë flokët, e dekolorum qërin e botës. Po duke më spatë shumë minutajshë, sepse do gjëronim lilin e djelit, edhe, do me thënë, ja lymë flokët, jo unë, personalisht, ja lymë i randa në këtë rast, ja dojgjëm flokët të shkretit, edhe, pa u bëm mirë 25 minuta, shpejt, 10 minuta, shpejt, ti që janë i flokët, ti që janë, do likoj ka portokallë. Dele nga banjo, falë, dele nga aleja. Nga aleja, pra, që shkjo banjo. Edhe. Në emision të. Me jetë në gjithë në menjë. Po ku e more këtë kapele ka roto që unë i thamë, që ishte me flokë brunë tjetëri. Ikim gjyrim, i dhe mund tani regjizorit, Albanit, gjo, të lutem, doja shpjegosh qik djalit, që do ketë shumë punë me mu, do manë do, do kemi marrë dhe një raport interesant si dy njës që duhen. Po. Edhe shkoj u njëri i them ti gjo, për 24 orë, unë jam e dashura jote. Këshu i them fillim? Do bësh që të duash. Ue. Dhe më thënë, avash, po do bësh të duash. Avash, do më thënë me roba, po. Përsa ku, kamra lejon. Okej. Ja shpjegojmë në ati, u veshëm si për mëgjes, e tjere tjere. I thot tani regjizorit gjo, Jovan, të lutem, afro, puthe Arlenën, një puthje e letë mëgjesi si që japin e din partner njëri tjetrit. Pa. Okej, dhe taj, në fillim mëgjes farë, ishte heret, ishim shonë. Më vonë, që filloj unë dhe situata, dhe me dhenë, erdi koha drekës, me hëngër kishim grënë, ishim ushqy, e këtho, dëgjo tani, Jovan, du t'jap Sharlens një puthje të vërtet, e kape dhe dhe puthje. Okej. Pas e më rëgjëtore, dëgjo, në më gjesta, ju ishit, pastaja pa. Ka njeri që ju ndanë, dhe për zotin, ma qaj halin, atë shumë u lodha dhe u mërësita i thashtë gjo. Për pisa s'ka mërë, nuk du moj, thashtë me puth. Erdi pjesa darkës e realizum në një ditë, se nuk kishim as kom jaftushëm për ta bo. Dhe, erdi darka, okej, gjo dhe regjizori, si do e mbyllim, tha të zjarri? Do e mbyllim, tha, me një puthje romantike, apo tha, shtrije quni, shtrije shti si për ti, dhe bjeb një puthe, o, o, vashu, vashu, shumë në e qikë. Përsojnë është bosët ka dalë qua mrapa, dhe një zdu mo. U lodhe mi Arilena të puthe. U lodhe është lodhje. Lodhe njëri, o. Okej, tani mami ka me thënë, gjo, kjo së shgoca ime, unë zë njëmë. Mami, më kur delë aty në lagje, këshu, në dëshë shpesh. Halmi, goca, goca, e. Si janë shqiptarët. Kalonë për shumë mamë jo dhe thonë, kësaj që ju puthë goca në klip.
Se kjo që i puset goca në klip. Se e bukur kur ja tregova dy klipet Last Train to Paris dhe këtë tjetrën, e pa Last Train to Paris, oh sa i bukur tha, filozofi. Pa këtë tjetrën e pa njëherë. Gjota, ma tregon edhe ieri këtë dytin? Po pse duhet tash të kuptove? Ma tregon edhe ieri çik, ta shohë ti pizza puthjes. Isha se ka pak të montazhin. E ka parë, e ka parë. Jo, këtë të dytin. E ka parë. Ah, po më pa që u shumë se që kemi mirë atëre. Që do në bishë më arrim. Që thua ti, moj Arilen, që thua ti, se kjo qumi, kë që u folë si kur ishte i dashur i Arilenës, ala me djali, ta hash, më i mirë se Seldi. Seldi që e marë Seldi në shuja. Seldi u qumë simpatik. Po, ne moj ti motër, që thua ti? Që thua ti, moj motër. Më të keqen halla. Këtë Jovanin. Jovan Bregu. Jovani. Është e Jovani të mërshëm. Jovan Bregu. Është nga Malizi kjo. Po nuk është shqiptar, është... Ja. Që thua ti ne e morëm atë motër. Dhe kemi sjedur këtu zotrinj. Ikse do puthë. Prisni puthësin. Jovani të mërshëm. Mos, mos! Ah, thash se po e puth dhe shumë. I thought you will kiss her in like the movie, like the video. Unë se njo këta, mos pësillë shumë njërë zë që si njo. You can see it. Hi! Hi, Jovan! O, zot. O, drap një pik. Hello, Jovan. Do you love Arilena? I adore her. What? I adore her, of course. Oh, e adhuron, moj, nuk e do, moj, e adhuron. Ata për gjë grupë, sa dhe mbash? Did she kiss you in the way you wanted? A të puthi Arilena në mënyrën që ti doje? Yes, she did. Okay. I understand what you are going to ask me. What? I wasn't sure if I get the question right. Yes, because my English is not perfect, because... Okay. Neither is mine. Yeah. When you kissed her. Yes. Okay. Never mind. Merme o zot. Look, po flasim Shqip që ta kuptojmë neve të... që flasim Shqip. Ne do bëjmë një... Do bëjmë një test. Okay. Do bëjmë një test. A më bëri dhe në tire, mo. Ma, da me të një mo. Po, kjo testi nuk më pëqen. Po, qa së pëqen? Êshtë test të zanë... Jo, në të fajtë së më. Êshtë test puthjesh. Ja, për zotin. Jo, jo. Êshtë një test puthjesh që do bëjmë tani. Për zotin. Dhe ari, do të qofim. Për i të s'kam futas mente. Do shikojmë, do shohim tani se sa... E mban mënd Arilena puthin e Jovanit. Ja, ja, iku ti. Po, po, po! Po, iku ti. Po, po, po! Po, po, po! Spull qunat e botësu! O, zot! Atere, Arilena, a mund të vinsh pak tu? Jo. Po, po, të lutem, ajde pak tu. Jovan, you can stay there. Please. Please, Arilena. Dhe shovësh, s'ka problem, dhe më kërkosh në derë. Mund t'i vësh pak, mund t'i vësh pak syze e gjumit, po mos li. Okej, okej. Mirë, vinë edhe qunat e iModels. Yes. Shko. Të meshme. Yes, që livit dhe. Okej. Atëhere, esë pak me mua këtu. Arilena, ty do të të puthin. Ju për sotin s'ka për të putas një. Ik. Pas ka shans, do më dhe ik. Atëhere, ty do të të puthin lehtë, lehtë. Jo, kush me të gjitho quna? Jo, jo, jo të gjithë, jo, nuk janë quna. Qaja unë në burë? Êshtë vetëm komptarja që ka arë. Jo, jo, një sekundë. Dhe ti do të gjesh se cili nga këta është Jovani. Mos e ngre shumë kokën. Ate vjen i pari. E ju, së mos të mpudhi, e s'ka shansë, më vetëm ta... Arilena, kjo është një gjë që duhet ta vërtetojnë. Gjë e tira unë s'kam rënd dhe akordë të bu. Atere, i pari... Jo, jo, për të mos pëdhi! O, zot, se po e bëju këtë,
Arilena, do ta bëjmë të lojën apo jo? Se kjo është loja jonë që duhet ta bëjmë tani. Ne e kemi vendosë. Qa mund të shumë dhe botës? Mos u fejtë të se duhet këthujesh këshu. Je, një, dy, tre. Po e majte dorën aty të qëtë bëjmë. Mos putë, pash zoti, mos putë. Jo, prit. A ti është ti prek në përfëtyr që ta kuptoj? Jo, do e kemi lënë me puthje tash. Po që ka lënë me puthje? E kam lënë unë mi. Është emisioni im. Hajde. Një, dy... O, po. Një, dy, tre. Okej. I vjeni dyti. Për që do? O, prit njërë. Ava, është ti që të soje direkt e erdi këtje drejtë. Një, dy... Prit. O, një moment o disë si për ty të dhe shpejt. O, si zdoj hash muset. Po që, si mund të budin gjithë të muta, një prit njërë. Një për mjërë. Hajde. Një, dy, tre. Okej, kështë Jovani. Jo, nuk e gjithë! Nuk e gjithë! Dërësirë. A, ky shkreti dhe kjo shkreti angelen pa të buf. Më të më kështë e put Kevinat, pak të. Dyrësirë. Ishte Jovani të mërshëm që identifikove, po ky e dium se e gjithë ti, se të futi dorën. Ta të shkretet nuk e kanët konfidencë. Të Beli, futi dorën të Beli. Jovan, thanks for coming, quna, farinderit që erdhen. Ndë përshëtes, Jovani. Misa të putër ta. Shkojmë të rubrika e pytje nga e dini vetë ju. Pytja e dini vetë ju. Arilena, a do shkosh ti... Që ishte? Një? Dëshkosh? Pës ishte rubrika? Pytja e dini vetë. E di vetë ajo. Ishi me pytjen e dini vetë ju. Okej, dhe jemi gati për pytjen e Kevinës! Ma erdi rada edhe mua. Po, e shketa, ka qenë orën 5. Se kam qenë orën 8 të mëgjesit aty. Po. Ok. Atere, kete dashur ti? Qita dhe ta themë? Do më të thuash? Pastaj, të konin. Se kam interesat e mija për tja thënë Kevinës. Ah, ok. Por, kam dhe i pëtë tjetër. Jepi. Në cilën pjesë të trupit për qenë që të puthin më shumë? Ti mos falë. Jo, po shysha këto qizmet edhe në atë merove. Kuqa qizmesh. Edhe thot, se pase, mos i trego këshu, se pase do më thonë mu e shef Kevinës si objekt seksi. Mua më pëqen dhe puthin tek... Gishti i vogël i këmbës majtë. Sa dita ise... Edhe thonë pasaj që këngëtarët si janë mirë. Janë shumë mirë. Dhe Kevina është shumë e bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Rafsh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jo, kur na bën komplimente për stafin e marim... E marim familjarisht, po këshu në ndodhe neve. Dhe jemi gati për pytjet nga Facebooku. Pytje nga Facebooku. Armando Muqi thotë, kur harron do njerë derën hapur, e bënë dhe tia të pytjen të shpia me telekomande ke derën? Kur harron dikush? Po e bëj, i dhem, jo, si them me telekomande, dhem, po pse me buton është derën bëdhet vetë? Amel Tafaj thotë, a bazohet suksesi jotë në faktin që me kënë shkodranë tana i banë?
Suksesi bazohet në punë, përpjekje, vullnet, sakrificë dhe dashuri të madhe. Tashi. Qëllon jemi Shkodran. Edhe tani i ban. Kemi talent. Ari Salla thot, thuj Ari Lenës, thuj Ari Lenës. Ari Lenës. Ari Lenës. Që je më e bukur se vetë bukuria. Po kjo s'është pyetje. Po pra, okay, ishte kompliment, s'i mund të ja pa bër. Faleminderit. Xhaferi thot, a mendon se ti mund të bëhesh si Dua Lipa, Rita Ora etj? Unë nuk unë i pëlqej shumë si artiste. Dhe është gjë shumë e bukur që artistët shqiptar janë për momentin në maja në muzikën dhe industrinë botërore. Por unë nuk e krahasoj asnjëherë veten me askën. Kam qëllimet e mia dhe përpiqem të jem unë, të arrij gjërat e mia. Kështu që okay. Paga shumë. Leontina Begolli të ka bërë një pyetje shumë interesante. Si duhet jetë mashkulli ideal për ty? Se ka shumë njerëz që po presin. Si babi im. Oh. E bukur. Ishim e pyetjet nga Facebooku. Pyetje, pyetje nga Facebooku, pyetje, pyetje nga Facebooku. Ari Lena, ishte një super emision ky me ty dhe unë jam shumë i lumtur që të kisha këtu në studio. Por përpara se të largohemi nga dhe ta mbyllim emisionin, ne të dy do bëjmë një lojë. Është më saktë një garë që ne do ta realizojmë në një nga marketet e Big Market, por mamat na kanë dhënë nga një listë me ushqime për të bërë pazar, kështu që shkojmë për një garë në supermarket. Jemi me bëj pazar me listën e mamit. Skuadra ime përbëhet nga unë dhe Soni, skuadra Ari Lenës përbëhet nga Ari Lena dhe nga një njeri i cili përpiqet të këndojë në emisionin ton. Olimpia. Okej. Okay. Ndërsa vajza është një nga menaxherët e Big Market në Elbasan Superstore here. Enisa, do të mbaj kronometrin për 3 minuta, ne kemi mundësi që të bëjmë të gjithë pazarin që na ka dhënë mamaja. Por, në fund, do të numrohen të gjithë produktet që kemi arritur të marrin piloti dhe ko-piloti, piloti dhe ko-piloti. Red Tiger! Baby, Red Tiger! Blue Oceans! 3, 2, 1... Kush për të kush? Kush? Ej, ka nga shpan, Viktore! A ke biskota me se jemi këtë apartament i biskota? Jo, s'kemi biskota fare. Biskota për tira me sumër, plak. Mërë ka biskota. Kene i gjithë këtu. Lajës nga mamani. O, plak, mos i merë me regull. Meri me departamente. Ku jemi këtu? Pashtu të bëhemi dëmshmër. Shko, shko, në kote. Mjerë, në kote. Qa ke këtu, salam, Instagram, salam e feta. Ma ka pak. O, ku s'ke faja salam e feta? Ma shto, pjak. Rania rushe, ku ka rania rushe këtu? Gjeta, rushe. Iko. Gje rrugën, bjeri. Ja ku këtë pëgjeri në enda, ka pështë pëgjeri në enda. Ja, mëri këtë, gjitha këtë. Po shutën, po shutën, po shutën. Hajtë, sila gjithë. Shpejt, shpejt. Tavolinë e kurosje! Ku është tavolinë? Më do në tamponë! Bosh! Tavolinë! Bosh! Bosh!
Ok, kape, ha? Që ka i mos këshumë. Vazhdo. E si i kësht, apo jo? Letrat e lagura me aloe vera. Hët, hët, hët! Hapu, hapu! Ku janë letrat e lagme? Tu, tu, ja ku janë, ja! Ja ku janë, ja! Limo i ti nuk është koligjo. Ore, po ke 3-2 litra. Po është limo i ne. Ta kesh moj. Po se moj drego. Po ka. Po ka kesh po ser. Non e hapu policia. Ti lutem. Hapu një se. Po na bën një sakat. Ku është koha me lec? U ta fulin e korosi. Buka. Buka, buka to se buka to. Buka to se këtu duhet jetë. Po ke. E jeta. Apo s'kjo. Jo, kjo këto, këto ola. A mo këto duhet jenë vajt. Ok. Budu majta. Ja, ja buja, ja, ja. Oh, kapa, kapa, kapa. Ma ja ja bukës, mos është tu? Ma ja ne bukës, kush bë buk? Ja s'bardu zëbësh. Ecës. Ja bukës, fajësh. Iko ne të çfarë? Çokolat, t'navi, t'navi energjia. Gjideni, gjideni çokolat. Tani po zhblokon se, zhblokon s'la mamani! Andet! 20 sekunda! 20 sekunda, apu ane! Apu! Ko është krej, heri? Ku janë biskotat? E ja nuk ishme pa e ti dhe posh! Po nuk jam për ti janë një shumë, pja! Janë, janë, pa hajë, pili! Koha mbaroj! The Red Tigers! Woo! New Ocean! What's up? Mos na prek! Okej, tani është momenti që do kontrollojmë pazarin si pas listës. Merë listën. Është momenti që do kontrollojmë sa produkte janë bler. Shko këti e ti kontrollo listën time, unë kontrolloj listën tuaj. Atere! Oh! Në sekundër të. Bisje me 5 tehe. Pampers! Kuj tja kuj tje? Larës të mamani. Ja, kërë kërë. Okej, një. Buk për tost. Na. Buk panetone. E se keni ju? Po, e pas keni. Tre, kolime uj. Urna. Edhe këto për si kërë. Na. Fë. Letrat lagme. Peceta kushine, thët. Nuk janë letrat... A, po. Po, po. Që kanë letrat lagur. Tre këtë dhe të shi. Tre. Mirë, tre. Maja buke. Zhbloku së mamani. Na ma ja buke. Një nuk është kjo. Dhe mbone e qilpur. Qa është kjo? Po jo ki marrë njërë, sa litra, pëse ki marrë katë shumë? Unë ti familje më. Njep, 400 gram salam. Mere. Mos mi jep tok. E mbando dhe? Salam. Shbloku së avamani. Ja shbloku së avamani, ha. Qa është kjo? Spungjer e nësh. O vlaj, ju pas keni marrë dhe për vetëm duket. Gjysëm kilogram për shumë me feta. Ja. Ja, nuk bo. Okej. As këtë nuk e ke? E kemi. Ku e ke? Kov me lec, ka okej. Kov me lec. Okej. Okej, lec. Pshes është kjo, s'ka thëm pshes. Raki rushi, prodhim vëndi. Ja, raki rushi, prodhim vëndi. Po, o vlajt, qa ki bo me këto, di s'ta njëri me marë furnizim? Kanë rëmë badashi. Po, qka e rëmë badashi? Dhe qilë kësie? Urdra. Zbardhu e zdëmbi. Urdra. Tampon. Gjulloje. Tampon. Nuk ishe tampon, këtë një fitore. Fitore! Për këtë disku atërat, bëllu pa!
Me Ari Lenën! Më falë. Me Ari Lenën! E mbyllim këtu këtë puta, shivemi shtu nashme, natën e mirë. Ndisht një super video nga Sony, dhe ko që ikni për kërvatë.